Mirë se u rikthyet në program. Vazhdojmë që ndrojmë së bashku në ABC në mëngjesit live, si çdo ditë tjetër në fund të fundit, në këtë ditë të premte, që duam të japim sa më shumë pozitivitet të jetë mundur. Jemi në prag festash. Festat të cilat duhet të jenë të lumtura për të gjithë. Duhet të jetë në thonjza bollëku për të gjithë. Askujt nuk duhet të mungoj asgjë. Dhe aq më shumë fëmijëve. Ndonjëherë jo të gjithë janë I kanë mundësit, jo të gjithë mund të bëjnë dhurata, jo të gjithë prindrit mund të bëjnë dhurata fëmijëve, jo të gjithë fëmijët mund të jenë të lumtur, e në këtë rast, për personazhet e tillë, për persona të tillë, vinë në ndihmë, hynë në lojë aktivist, hynë në lojë qytetar, dashamirës, të cilët organizojnë gjëra vërtet shumë të veçanta, shumë të bukura për t'i ndihmuar. Që ata, si çdo fëmijë tjetër I mundshëm në Shqipëri, sidomos fëmijët, me ata e kam synimin dhe fjalën, të festojnë të kenë festa të bukura e mos të ndihen të lënë pas dore. Delinda Muçullari, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes Alban, edhe është shumë bukur ta nisësh ditën këtu në studio me ty. Faleminderit shumë. Është shumë bukur ta nisësh ditën me nisma të tilla. Dhe faleminderit shumë për gjithë sipërmarrjen. Ndërkohë në Skype, drejt për drejt në këtë moment kam edhe Ergisa Bekullarin, që është pjesë të gjithë këtij organizimi që do ta diskutojmë. Mirëmëngjes Ergisa. Mirëmëngjes Alban, shumë faleminderit për ftesën. Faleminderit edhe ty që jemi ne sot. Bëu një babagjysh në kohë Covidi, kështu është quajtur fushata që Delinda, Ergisa, por jo vetëm, edhe Osmani, Osman Stafa, gazetari, edhe Brikena, Prifti, që është speaker e njohur, dhe shumë të tjerë, keni organizuar për të ndihmuar fëmijët të cilët mbase në këtë kohë Covidi kanë vërtet vështirësi për të kaluar festat të bukura. Tani, Delinda do të të pyes ty fillimisht, si nisi? Okay. Nisi nga një bisedë me një mikeshën time shumë dashur që është mësuese në një fshat të Kamzës, edhe jep mësim për klasën e parë. Edhe po më thoshte se disa prej tyre kanë vërtet vështirësi ekonomike, dhe ndonjëherë ajo detyrohet që t'u blej atyre edhe fletoret, sepse ata nuk mund t'i blejnë. Edhe më preku vërtet zemrën dhe I thash, okej, po blej unë shumë fletore për ty, edhe po t'i jap dhe tha, okej, mund të jetë një gjë. Pastaj thash, prit, mund të bëj më shumë se sa disa fletore. Dhe bisedova me Osmanin, me mikun tim shumë të ngushtë, endam dhe me gocat e tjera, dhe pa tjetër që rrjetet sociale ne e dinim që mund të bënin një magji në këto festa. Impakti tyre është I mahnitshëm edhe sepse Brikena ka një rrjet shumë të madh ndjekësish. Dhe Brikena se ka për herë të parë, me thënë drejtën në këtë studio ka qenë edhe herë tjera Brikena për nisma të tilla. Kështu që është vajzë shumë e mirë. Por kjo ishte ajo spuntoja që morëm në fakt. Edhe patjetër ky vit ka qenë shumë I vështirë. Dhe festa nuk kanë qenë të njëjta si gjithmonë. Por fëmijët duhet t'i përjetojnë një lloj. Ata janë ata që e përjetojnë gëzimin e festave më shumë se ne të tjerët. Edhe duhet t'i bëjmë të harrojnë gjithë këto mira probleme që ne hasim çdo ditë, edhe thjesht t'ja zbukurojmë atë botën e tyre magjike. Absolutisht. E shoh që ti nuk e ke për herë të parë studion televizive, as këtë studio, as studiot e tjera, por shoh që sot je emocionuar. Është një gjë që unë nuk po flas këtu për punën time, për karrierën time. Po flas për një gjë që e kam bërë vërtet me zemër edhe për një gjë që kam kohë që le të them që më ka prekur kujdesi për fëmijët, edhe shqetësimi për ta, edhe për të bërë diçka që e nesërmja e tyre të jetë më e mirë, jo për t'ju siguruar, por për t'ju dhënë një mesazh, se fëmijët mësojnë shumë nga ajo që ti ju tregon me gjeste. Unë gjithmonë kam pasur këtë shprehje në mendje, lead by example, do më tregoju njerëzve se ç'duhet bërë me atë që po bën ti. Drejto duke dhënë shembullin. Dhe vërtet besoj se fëmijët janë shumë të zgjuar, edhe pse janë të vegjël edhe duket sikur nuk kuptojnë shumë gjëra, po I memorizojnë gjitha edhe në zemrën e tyre ngulitet diçka që do e përdorin në jetën e nesërme. Edhe gjithë duhet të punojmë sot që të rritim një brez fëmijësh me zemër të madhe, dhënëse, të pa përkëdhelur, të pa lastuar më mirë, se përkëdhelja është edhe fjale e mbër, të pa lastuar për me një zemër dhënëse dhe për veten dhe për komunitetin. Ergisa, ti si u bëre pjesë e kësaj nisme, më të rego pak të luta.
Në fakt, Alban, unë edhe me Delin, edhe me Osmanin, edhe me Brikin, kemi bashkëpunuar më përpara, gjatë ndimave për pas tërmetit, edhe për nisma të tjera, kështu që nuk është se nuk janë njihnim njëri tjetërit shpirtin bashkëpunues. Dhe sigurisht më ftoi Osmani, Deli dhe Brikena. Mendoj se duke patur parasysh edhe atë që kemi patur, që kemi bërë më përpara, edhe bashkëpunim që kemi bërë më përpara, dihej që do shkonte mirë, edhe që do kishte impaktin që ne donim të kishte, por nga ana tjetër ishim të bindur që do jepnim dhe mesazhin për të cilin e nisëm këtë gjë, që është pikërisht mesazhi që secili prej nesh mund të ndihmoj jo vetëm në dhjetor, mund të ndihmoj çdo ditë të vitit, dhe këtë nuk është se është diçka që po e bëjmë vetëm ne, këtë mund ta bëj çdo kush, me një fëmijë, me një kushëri, me një familje që e njeh që është në nevojë. Pra është diçka që ne mund ta bëjmë çdo ditë të vitit dhe mund ta bëj çdo kush, megjithse ne i vendosëm një emër, bëhu një babagjysh, sepse donim që të kishte një lloj tjetër magjie dhe donim që mesazhet të përcjellej mirë në rrjetet sociale dhe në media sigurisht. Delinda më tha që ti je praktikisht në një bisedë jashtë kamrave, praktikisht ndërgjegjja e grupit, që do të thotë, ti duke qenë se ke shumë eksperiencë në këtë fush, nuk ka rëndësi se pse dhe nuk e themi dot, ti më mirë kupton sigurisht, por ti je ajo e cila bën pak ndasin se me thënë të drejtë ndonjëherë, edhe sidomos kohët e fundit, po shohim edhe çuditëra në rrjetet sociale, abuzime pa fund me fushata të tilla për përfitime që nuk e di se ku shkojnë. Dhe kjo është fija e hollë që duhet të kenë kujdes ata si puna juaj që marrin nisma të tilla. Dhe ti më duket që je kështu çekani mbi kokë. Jo, kjo s'bëhet, jo kjo bëhet. Shumë faleminderit që e prek edhe këtë pjesë. Në fakt, edhe unë kisha më merak, po sigurisht edhe Delinda, Brikena dhe Osmani, duke qenë se ne nuk përfaqësojmë një organizatë as një entitet zyrtar, jemi thjesht katër vullnetar që kemi marrë diçka përsipër që nuk e dim deri ku mund ta çojmë, dhe sigurisht që në një pikë të kësaj nisme ne do kemi nevojë edhe për vullnetar të tjerë, do kemi nevojë që të na bashkohen edhe të tjerë, ndoshta me transport, ndoshta tek pjesa e logjistikës, dhe këtu qëndronte edhe që në fillim meraku im, sepse ishte diçka që ne do ta bënim me shumë kujdes në mënyrë që dhurata të shkonte atje ku duhej dhe njerëzit të cilët do kontribuonin në këtë nisëm të ishin të sigurt që dhurata e tyre do shkonte atje ku duhej. Dhe ky është miraku im, sigurisht që unë kam jam e bindur që ne të katër do e bëjmë punën shumë mirë dhe deri në pikën që do mundemi ta bëjmë, por po shpërdoj këtë hapësirë në fakt edhe për të kërkuar pak suport ndoshta nga ata që na shohin, sepse sigurisht do vi një moment që ne do kemi nevojë për transport, zonat të cilat ne kemi pikasur ose listat janë zona pak të thella ku ndoshta vetë nuk do mund të shkojmë dot, kështu që për të qenë sa më transparent, për të qenë sa më të sigurt që dhuratat do shkojnë aty ku duhet, sigurisht që ne kemi bërë dhe ftesën që kushdo mund të na bashkohet brenda një numri për 5 personash për të ruajtur dhe nga kushtet e pandemisë. Po, edhe rregullat e Covidit pa diskutim. Shiko, Delinda, çfarë mendoni që do arrini ose cili është synimi, më saktë po ta bëj kështu pyetjen, që ju keni? I pari është të japim një mesazh. Ideja jonë primare nuk është që eja tek ne dhe na sill një dhuratë, është ti gjej dikë dhe i bëj një dhuratë. Mos na kontakto fare. Po si funksionon tani? Për të frymëzuar njerëzit. Okej, po si funksionon tani? Ma shpjego pak se si funksionon, sepse siç e tham tani, ne flasim për çfarë kemi parë. Sigurisht, siç është tradicionit ti qonë dhuratat, ose qonë kontributin të ndiku, janë njerës e cilët meren ma të punë dhe kontributin të ndëqojnë tek x, y person që ka nevoj. Si funksionon me ju? Deri tani, ne kushdo që nga ka shkruar në rrjetet sociale, i kemi dhënë një emër fëmije, emër mbi emër moshën dhe vend banimi, për të ditur pak a shumë se çfarë dhurata mund t'i bënte. Pa tjetër, kemi sugjeruar që të blej mjete shkollore, roba, apo edhe lodra. Po, edhe lodra. Disa kanë marrë edhe lodra të fëmijëve, apo veshje që nuk i përdorin më, dhe është krejt okej. Nuk duam gjëra me etikete dhe gjëra nga butik. Janë gjëra simbolike që dikush që ka me shumic, t'i jap dikujt që nuk ka. Edhe nuk është e dum të vjetim të pasurit dhe t'i japim të varurve. Të një loj Robin Hoodi. Jo, nuk duat të t'ingloj kështu. Por edhe të rriturit, edhe fëmijët, sidomos në këtë vit që e kanë kaluar kush më mirë edhe kush më keq, ka nevojë të bëjnë diçka që të ndjejnë krenar për këtë vit.
Por qëllimi kryesor është që ne t'u japim buzëqeshje disa fëmijëve që në këtë fund vit nuk e kanë të mundur. Ata që janë të prekur nga tërmeti dhe po jetojnë akoma jashtë shtëpive të tyre, në çadra apo kontenier, dhe të tjerëve që janë jetojnë në fshatra të thella dhe nuk është e marrin dhurata për Krishtlindje apo për vit të ri. Ne nuk e kuptojnë fare konceptin e dhuratës, me thënë të drejtën. Dhe kjo është gjë më e dhimbshme që sigurisht kjo historika. Pra, më thej që nëse ju shkruajnë juve, ty, Ergisës, Osmanit, Brikenës në rrjetet sociale, ju je jepni një emër, fëmije, moshën, adresën, dhe pastaj, personi? Personi përgatit një dhuratë, Mund të ta paketoj vetë, që mund t'ja u lecoj pak punën juve. Me gjërat që mendon, pra një dhuratë e personalizuar, e paketon, e izolon dhe vendos emrin përsipër në mënyrë që të na ndihmojë me organizimin, pastaj me ndarjen e pakove për cilin qytet, atë cilin fshat. Duan të jenë anonim njerëzit apo shkruajnë emrin e tyre? Shumica po, në fakt. Shumica duan të jenë anonime? Kam thënë, e dua këtë dhuratë për X fëmijë, por nuk ka rëndësi se ku shkruan. Unë thjesht dua ta bëj këtë gjë. Ne ju jemi lutur disave që të shfaqet me fytyrë, sepse duam të memorizojmë disa momente, por shumica duam të jenë anonim. A ka shumë personazhe publike? Ka disa biznesmen, që janë të njohur publikisht, politikan, që janë ofruar edhe, janë njerëz që në fakt na kanë kontaktuar edhe më herët në nisma të tjera dhe i bëjnë këto gjërat në mënyrë të fshehtë, nuk duan të shfaqen në fakt, por janë shumë bujarë. Kush ju ka, kështu që se s'ka, nuk ka kuptim. Dhe sa njerëz janë bërë tani bashkë? Sa njerëz që janë dhurë? Me qindra, nuk i kemi numëruar. Mirë, në çfarë stadi jeni tani? Jemi në pikë. A keni filluar të çoni dhuratat, dua të them, apo akoma? Jo. Ne jemi duke mbledhur dhuratat për ata që munden t'i japin këto ditë, na kontaktojnë ne personalisht, vinë aty ku ne punojmë dhe na i sjellin dhe i çojmë në pikën e mbledhjes, por mbledhja e madhe do të bëhet në datat 15, 16 dhe 17 dhjetor. Pasdite në qendër të Tiranës, besoj pranë operas, po gjithsesi ne do e lajmërojmë në rrjetet sociale, dhe gjithë do kenë mundësi të vinë edhe t'i organizojmë mirë, do kemi nevojë për vullnetarë në këtë moment, që të jetë gjithë procesi shumë i shpejt, i sigurt edhe duke ruajtur ato distanca dhe gjithë shka, të mos krijojmë asnjë lloj grumbullimi, ky nuk është qëllimi im, por kemi nevojë për dy ditë të tilla që të mos e shpërndajmë gjithë procesin kështu nga mëngjesi darkë se është fizikisht e pamundur për ne. E kuptoj. Ergisa, po, çfarë mund të stosh nga gjitha këto çfarë ne thamë në këto momente me Delindën këtu? Si ndihesh ti, si një vajzë e re, se unë dua ta cek pak, sigurisht edhe Delinda, sigurisht edhe Osmani, sigurisht edhe Brikina, gjithë të rinjeni, si ndiheni ju dhe çfarë ju shtyn ju si të ri, që mos jeni egoist, si shumë të rinj, jo vetëm Shqipëri për në botë, të shohin punën e tyre, por të mendojnë pak më gjërë, të mendojnë për komunitetin, të mendojnë për mirë, për të tërë të tjerët. Nuk e di si dëgjojmë, dëgjojmë një? Dëgjojmë shumë mirë, më dëgjove apo ta përsëris pra pyetjen? Po, jo, të dëgjove, të dëgjove. Atëre, besoj se edhe Delina e shpjegoi, nuk më kujtohet tani, por ne të gjithë kemi, secili prej nesh ka një angazhim full time për të cilën paguhemi, sigurisht e bëjmë me shumë dëshirë, me shumë pasion, por jeta nuk është kaq, domethënë jeta nuk është ora 9:05, nuk është as të thjesht një kafe pas pune, jeta është më tepër se kaq. Un tani do flas për veten time personalisht, por jam e bindur që ky është dhe motivi të gjithë skuadrës. Ne duam që të paktën për kaq kohë sa jemi aktiv, sa kemi energji, kjo energji të mos mbetet vetëm brenda mureve të shtëpisë tona, por të shkojë vetë në komunitet, të shkojë sikur deri te kufiri i lagjes do ishte perfekte dhe do ishte një gjë shumë e mirë. Mua personalisht kjo më nxit, pra dëshira për të mos qenë vetëm për veten time apo sikur edhe vetëm për familjen time, por për ta shfrytzuar këtë motiv, këtë energji, këto kontakte që kam në mënyrë që sikur edhe një personi t'ia bëj ditën më të mirë, për mua do ishte fantastike. Lëre pastaj për një fushat që po ndikon shumë njerëz dhe që po më bën të kuptoj që Tirana, Shqipëria ka njerëz shumë të mirë që më shtyjnë jo vetëm mua, por të gjithë neve duhet na shtyjnë që
ta jetojmë me qef Tiranën edhe Shqipërinë edhe jetën përgjithsisht në Shqipëri. Prandaj mendoj se ky mesazh nuk është se ne thjesht po japim një mesazh edhe ne vet po marrim një mesazh shumë të fortë nga kjo nisma. Kam përshtypjen që rritesh nga kjo nisma. Patjetër. Rritesh emocionalisht, rritesh si njerëz dhe beson më shumë tek komuniteti. Të fundit fare, bëjmë edhe një herë thirrjen për gjithë ata që janë duke na ndjekur. Keni nevojë më për dhurata? Ne kemi nevojë për vullnetarë që të na ndihmojnë me organizimin dhe me logjistikën. Sepse normalisht duke qenë thjesht katër miq, nuk kemi një infrastrukturë shumë të mirë, po përpiqemi të manovrojmë në shumë situata, kështu që vullnetarë me makina, me kamiona, do na ndihmonin shumë. Kjo është shumë e rëndësishme në fakt. Kushdo që ka shpirtin e mirë për të ndihmuar këta katër të rinj të cilën kanë marrë përsipër një nismë fantastike e gjeni në rrjetet sociale vetëm të këtyre katër personave, kujdes. Vetëm të këtyre katër personave, pra të Delindës, të Ergisës, të Osmanit dhe të Brekenës, vetëm e këta komunikoni se mund ça nuk ndodh në këtë vend, dua të jem shumë korrekt me këtë pjesën. Komunikoni me ta dhe jepini një ndihmën që ata kanë nevojë, njerëz vullnetar, të cilët mund t'i bashkohen me 15 më the 16 dhe 17, pas dite në qendër të Tiranës. Në qendër të Tiranës për t'i ndihmuar që ato dhurata të shkojnë në vendin e duhur, që të bëheni edhe ju një babagjysh në kohë Covidi. Faleminderit shumë të dyjave për nismën dhe për prezencën. Faleminderit juve për ftesën. Kënaqësi e madhe, Delinda faleminderit shumë. Faleminderit. Gjithmonë kënaqësi të kem në studio, e të bisedojmë së bashku, edhe paçim sa më shumë raste të tilla, me thënë të drejtën për të biseduar.